Djali i deputetit Rahman Raja, Recep Raja, është lënë në burg sot nga gjykata e Krujës. Seansa është zhvilluar me dyert të mbyllura. Një bërgjim ambiental i kryer në prokurorinë e Krujës ka kryzuar Recep Rajen, që të shpëndohet i akuzuar për përndjekje të Gjisele Malokut. Gjatë ballafaqimit të prokurorisë midis Recep Rajes dhe Gjisele Malokut, me datën 29 shtator 2018, pasuri të prokurorës Mirela Kapo janë interceptuar bisedat e zhvilluar në ambient të prokurorisë Krujës nëpërmjet hetuarit Recep Raja dhe viktimës Gjisele Maloku dhe sërish viktimës Gjisele Maloku dhe shtetësës Suada Zela. Sipas prokurorisë, rezulton se i hetuari Recep Raja, me të cilin ka pasur lidhje dashërore, dëmtuara Gjisela Maloku me qëllim krimin e gjendjes së frikës dhe ankthit, duke detyruar të dëmtuarin që të mos i jap fund lidhjes së dashurisë që kanë pasur më parë, në mënyrë të përsëritur dhe sistematike ka ushtruar dhunë fizike dhe psiqike ndaj shtetësës Gjisela Maloku, fakt i cili konfirmohet nga akti eksperimentimit mjekurigjor dhe kyrjes fizike të shtetësës së dëmtuar. Nga burime mësohet se gjatë qëndrimit në të njëjtin mjedis, Recep Raja i ka thënë vajzës se ti nuk do të shkosh kurrë me njëri tjetër. Po kështu, ai ka thënë vajzës se babai i tij, pra deputeti Rahman Raja, nuk do që ai të takohet më me Gjisielen. Gjithashtu djali i ka kërkuar llogari vajzës, sepse jo ka gënjur për armën, pasi ai nuk ka pasur armë gjatë debatit të tyre. Në këtë rast vajza pranon se ka gënjur për armën. Pra nga biseda, duke se djali ka qutur gënjeshtër vetëm akuzën për goditje me armë, por indirekt ka pranuar dhunën, pasi nuk e ka akuzuar Gjisielen se ka gënjur për dhunën. Pas këtij përgjimi, prokuroria ka akuzuar për përndjekje djalin e deputetit dhe ka cilësuar të nevojshme që ndaj Recep Rajës të caktojë një masë sigurimi personal, duke qenë se ekziston rreziku që të prish provat dhe rrezikun e ikjes.